Atëherë përshëndetje, kjo është dita ndërkombëtare e mbrojtjes së drejtave të konsumatorit. Kërkon me një ditë shumë bukur vera, por kjo ditë i kalon në vlerat e një dite simbolike, sepse për herë të parë Bashkia e Tiranës, ditën e konsumatorit e mbrojtjes së drejtave të tij materializon në Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit, që është institucioni më i ri i Bashkisë së Tiranës, por do të thoja institucioni edhe më dinamik në përmbytyrën e tij, i cili qëndron përkrah interesave të konsumatorit, bëhet garant i një marrëdhënie, një raporti, një marrëdhënie korrekte, të drejtë, të hapur, transparente midis konsumatorëve dhe ofruesve të shërbimeve, ofruesve të madhrave. Dhe kjo agjensi padyshim nuk ka munguar të ushtrojë autoritetin e saj në tutelën e interesave të konsumatorëve. Ju e dini që edhe në fazën e saj embrionale kjo agjensi ishte prezente në tregjet e kryeqytetit për të mbrojtur interesat e konsumatorëve nga abuzimet e çmimeve në fundin e vitit të kaluar dhe ne arritëm këtë me shumë sukses. Jo vetëm kaq, por kjo agjensi ushtron në mënyrë sistematike autoritetin e saj edhe në detyrimet e tjera, në garantimin e aftësirave publike për konsumatorët e qytetit, në mbrojtjen e tyre nga lëndët e rrezikshme, nga lëndët hetmuese, kontrollin e tregjeve, pra mbrojtja e konsumatorit merr një dimension shumë më të madh se më parë në Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit. Planet tona për të ardhmen janë akoma më ambicioze, se të ne sigurojmë që agjencinë në përmendarinë e saj ta shtrim edhe në aktivitetet e tjera, edhe në monitorimin e bar, restoranteve, hotelerive, për të garantuar një cilësi shërbimi që i përgjigjet kërkesave të kohës dhe interesave të konsumatorit. Por patyshim që këto plane nuk do të mbeten thjesht një dëshirë, por do të fillojnë të materializohen që këtë vit. Unë ju shikoni që praktikisht inspektorët e agjencisë së konsumatorit janë të gjithë ndodhur për krah qytetarit, natyrisht puna e tyre është kryesisht punë edukative, punë sensibilizuese, megjithatë në asnjë rast nuk hezitojnë për të ndërmarrë edhe masa në atributet që unjë ligji atje ku vjet re që masat sensibilizuese dhe edukuese ndaj konsumatorëve dhe ofruesve të shërbimeve dhe të tregtimit të madhërave nuk funksionon. Faleminderit. Ju falenderoj, kjo është një pyetje shumë me vend. Çështja e formalitetit është një çështje e cila po ndiqet. Ju vetë agjencia tashmë ka bërë një rilevim të gjithë subjekteve informale që merren me çështjet e tregtimit të madhërave ushqimor ose jo, dhe këto si shumë shpejt do të përfshihen në sistemin e tregtimit fiskal të regjistrimit të tyre si subjekte, dhe kjo do të jetë kushti i tyre i vetëm për të mundur të jenë prezent në përtregje. Për sa i përket tregut të porcelanit, ka një plan të shpejt për përmirësimin rrejësor. Është vërtet që ky është nga tregjet në gjendje më të rënd në kryeqytet, por siç e thash, kemi një plan të shpejt për fillimin e përmirësimit të infrastrukturës dhe këtë do ta bëjmë sipas skemës së partneritetit publik dhe privat. Ne shikojmë partneritetin publik-privat si instrumentin kryesor për të realizuar të gjitha ato ambicie për transformimin pozitiv të tregjeve dhe të mbrojtjen e konsumatorit. Edhe hapja e tregjeve të reja është në objektivat emergjente të bashkisë. Ne do të shikojmë me shumë kujdes vendin ku këto tregje do të funksionojnë. Natyrisht kanë vende të përshtatshme që respektojnë të gjitha standardet që duhet këtë një treg dhe natyrisht duke garantuar pa dyshim edhe hapësirët e tjerët nevojshme për lëvizjen dhe aktivitetet e qytetarit. Atëre, sot në këtë ditë dëshmuar të vetë simbolikës që ka këtë ditë, ne dhe në shqipërën e të përë një analizë të punës tonë, dhe me këtë nësikën të stakuar se në 1521 raste, në si e mbëtës konsumatorit ka kryer respektime në funksion të qytetarit dhe kontrolit konsumator, jam shumë i kënaqur të konstatoj se kemi trajtuar dhe 184 ankesa gjatë këtyre 2 muajve dhe kjo na rrit na karikon me shpresë dhe me energji të reja për të qenë edhe më kompetitiv në funksion të konsumatorit Tiranës. Gjithashtu, nga ana tjetër, këtë ditë ne duam ta shfrytëzojmë si çdo tre edhe për të ndërgjegjësuar dhe informuar qytetarin e Tiranës
këtë, ne si agjensi kemi munduar, për këtë ne kemi munduar një fushat dy javore sensibilizuese, me një numër të jashtëzakonisht të madh fletfalosësh të shpërndara në të gjitha institucionet ku ne bashkëpunojmë, siç janë Instituti Shëndetit Publik, Avokati i Popullit, postat shqiptare të tjerë, por edhe duke brenduar, duke shfaqur postera me të gjithë informacionin e përshtatshëm në stacionet e autobusit të lajtit, në mënyrë për të dhënë informacion sa më të gjerë. Dua të falenderoj edhe njëherë atë qytetar që na janë drejtuar, na kanë besuar, dhe të ftoj të gjithë qytetarët e tjerë që për të gjithë problematikat që kanë të bëjnë me të drejtat pas të tyre, siç i kemi në fund të fjalës sot, të drejtohen agjencisë mbrojtjes konsumatorëve.